Festivali UNAM vjen të mbetet një nga ngjarjet kulturore më me nam që organizohet në zonën bregdetare të veriut të Shqipërisë dhe mbledh artistët më të shquar të muzikës elektronike. UNAM është bërë një ngjarje e rëndësishme për kalendarin festiv të Shqipërisë dhe vazhdon të rritet në popularitet çdo vit duke ofruar një përvojë të jashtëzakonshme për të gjithë pjesëmarrësit. Këtë vit, festivali shënon herën e 5 të organizimit dhe do të mbahet nga data 6 deri me 11 qershor. Zëdhënësi i festivalit Arden Badivuku zbulon rrisit e këtij edicioni. Artistët të rritë të cilët nuk kanë qenë deri më tani, artistët të cilët janë shumë në skenën e muzikës elektronike, më lejoni t'i përmendje disa, atërë prerë po vjen Anfisa Letiago, është një artistë shumë e modhe nga Italia, nga Napoli, vjen Sin City, një artistë tjetër nga Zvicër që lëshon Afro House, është Radu, është Sonja Munir, është Rarësh, është Chris Stasi, është një artist nga Holanda i cili për momentin është shumë në ndër pjesë të gjitha festivaleve, është Ogazon, një artist tjetër nga Berlini, është Ryan Elliott, një tjetër artist gjithashtu nga Amerika i cili vepron dhe jeton në Berlin, si dhe shumë të tjerë të cilët janë pjesë e rëndësishme e muzikës elektronike në Evropë dhe në përbot, normalisht kemi artist lokal nga Kosova dhe Shqipëria, të cilët çdo vjet i përkrojnë dhe janë pjesë e festivalit, si shkak të merret të shpëndorë në tri skena. Destinacioni me një plazh të bukur me rër të artë dhe një natyrë të virgjër shpesh përshkruhet si peizazh magnetës nga vetë pjesëmarrësit. Promovimi i Shqipërisë mbetet një nga synimet kryesore të këtij festivali. Për mes artistëve munduhemi që të ishim sa më shumë turistë, që të promovojmë veriun e turizmit të Shqipërisë, që të promovojmë bregdetin e Shqipërisë, që të promovojmë kulturën, vlerat të Republikës së Shqipërisë, së gjithë shqiptarëve kudo që janë, duke u argëtuar me muzikë, aktivitete. Jehona e UNAM-it ka t'i kaluar kufit Shqip Folës. Badivuku zbulon se nga cili shtet evropian do të ketë më shumë pjesëmarrës në këtë vit. Franca gjithmonë është kampione sa i përket numrit më të madh turistëve. Edhe gjatë edicionit pandemik, edhe pas një viti, edhe si vjet, Franca gjithmonë është kampione sa i përket pjesëmarrjes dhe numrit më të madh të turistëve, duke bërë parasysh që do shta pëlqen këtë lloj muzikës që servojmë ne. Muzika është kryesisht house, minimal, techno, është afro house, zonë është muzikë që dëgjohet shumë në Evropë. Edhe ndoshta nga fakti që ne kemi bashkëpunuar nga Zvicra, sidomos nga kantoni i Francës, Secret Society, të cilët janë shumë aktive në skenën e muzikës apo industrisë së muzikës elektronike në atë region. Dhe për këtë arsye kemi pjesëmarrës shumë të mëdhej nga Franca, nga regioni i Gjenevës, Lozanës, në thonë ati kantonit Zvicrës ku jetojnë francezët. Përpas francezëve normalisht kemi edhe pjesëmarrës të ndryshëm nga Evropa edhe nga bota. Unë e vjetë kom taku njerës nga Kanadoja, kom pak atu ka taku njerës nga Amerika, kom taku njerës nga vendet të ndryshme të Evropës, nga Izraeli, nga Franca, nga Zvicra, nga Gjermania, Anglia, kështë më rrallë. Organizatorët e UNAM-it janë përkujtesur deri në detaje që çdo gjë të shkojë mbarë dhe gjithmonë në bashkëpunim me organet e shtetit shqiptar. Kemi përkrojen e Republikës së Shqipërisë duke fillu nga Kryeministria, Ministria e Turizmit, Bashkia e Lezhës, Ministria e Shëndetësisë, dhe më thonë gjithë aparati shtetëror është në dispozicion që nga aeroporti deri tek Shëngjini që të përkujdeset për mbarvajtjen e festivalit, orën e turistëve, edhe të jenë të gashëm në dispozicion të eventualisht të donin citim.
e për ata që brengosen rreth transportit deri tek destinacioni se kumbat festivali, mos keni me ra, edhe kësaj rade, unë nëme ka projektuar mirë këtë pjesë. Neve kemi transportin ton me furgona që i transportojmë njerëz nga qyteti në Shëngjin. Do më thonë nga qyteti Shëngjin dhe nga Shëngjini tek Rana Hedhën dhe Ana Silta, që janë furgona të cilët janë 24 orë dispozicion, të cilët transportojnë njerëz pa ndalë, pa fund, dhe njerëzit mund t'i presin ato furgona apo kombine për pika të caktume. Edhe mund të nxjerrni një bilet për gjithë festivalin, bilet është vetëm 5 euro. Mbi 80 artist me 3 skena gjigante, aktivitete e shumë çka tjetër, magjia unumit do t'ju bëj për vete, që çka është gati, unum po fillon.